transmetime dy aty janë të vërteta. Pra jo nivel super, po tash s'munësh me marr me milimetër, thotë Ibn Uthaymin rahimullah, s'munësh më nal më kthyrë dhe më bë vezvese ai pa ta tërë këtu aktu, po pra fërsisht i çon nivel supeve, kjo është një. Edhe dyta ndonjëherë ashtu, ndonjëherë ashtu, e dyta është pak më nalt deri në nivel të pjesës poshtme të veshëve. Çu kjo është? A kjo jo. Kjo.